Partia Demokratike mblodhi në një tryez avokatët dhe specialistë të profesioneve të lira për të trajtuar ngërçet e sistemit të drejtësisë dhe problemet që ka shkaktuar harta e re gjyqësore. Duke e cilësuar reformën në drejtësi si një nisëm të George Sorosit, krye demokrati Sali Berisha deklaroi se me hartën e re po synohet centralizimi sundimit të qeverisë Rama. Edi Rama, pasi ka përqendruar të gjithë gjykatën, të gjithë gjykimin e gjykatës lartë në dorë të Sadushit, don ta përqendroj gjykimin në apel në dorë të shoqës Sadushit. Petra, si quhet? Edlira Petro, e cila edhe sot bën ligjin aty, edhe sot bën ligjin, bën komunikatat, bën daldi. Në fjalën e tij, ish-ministri i drejtësisë Ylli Manjani ironizoi reformën në drejtësi, të cilën e cilësoi të dështuar, ndërsa shtoi se vendi ka nevojë për shtet dhe ndarje të pushteteve. Kemi nevojë për shtet mbi politikën, dhe kur them shtet mbi politikën, ai ndarja e pushteteve duhet funksionojë kështu, është gjykata dhe pastaj janë gjithë tjerët. Let's go America, ta bëjmë si në Amerikë, më patjetër. Po jo si, jo, kujtun, ligje bolshevike me fytyrë kineze që flasin anglisht, nuk ka kuptim, s'shkon kjo. Kreu i dhomës së avokatisë në Durrës, Lorval Petani, duke shprehur qartë kundërshtinë e tij për hartën e re gjyqësore, tha se zbatimi i saj do i lërë biznese të papërfaqësuara, qytetin pa institucione dhe qytetarët pa akses në drejtësi. Durrësit i shkruajn tre gjykata. Ajo e shkallës parë Kavaj, gjykata e shkallës parë administrative dhe gjykata e apelit Durrës. Qyteti Durrësit tashmë i ka hikur hipoteka, ka ardhur në Tiranë. Po i largohen gjykatat. Po i hiki një pjesë e dërgjës të datimeve. Pra, në një moment kur qytetin ne e fugjizojmë nga ana financiare dhe nga zhvillimet ekonomike, e zhveshim nga institucionet. Pra, i heq të drejtën qytetarit të ketë aksesin e tij në drejtësi. Kjo tryezë e Partisë Demokratike vjen në një kohë kur avokatët janë të përçarë në bojkotin e tyre të seancave gjyqësore, në shenjë proteste kundër hartës së re dhe gjyqtarëve që e mbështesin atë.